Një ditë pejgamberi alayhisalatu wassalam, sikur tregon Imam Buhariu në koleksionin e tij të vërtet, masi ka fal namazin e sabahut, o dhanu, masi u fal sabahi, kalin dielli, o kthy te shtëpia. Kur u kthy te shtëpia, e ka pa njërin prej grave të tij, një prej nënave të besimtarve, e kish pas një litar, një konop, e ka qitë pran vetit, po falet, po nëse lodhet nga namazi i gjatë, apo kotet, mos mu rëzu mu vra, po mu pështetën litar, me mbajt litari. Pejgamberi kur dul me shku me falë namazin, e lanë në gjendje. U këthy ma sa kohë e pashtu, i shkote të kishka pëgjumi. I tha, a prej kur kom dalë për shpis, jetë ju vazhdu kështu? Tha, po ja Rasulallah, të ja dhuru Allahun. Pejgamberi a.s. i tha, unë tha i di 4 fjalë, mi pas thonë ato 4 fjalë, kishe me marrë shpërblimin matë madhë, se sa kaq kohë e ke mundu vetën. Me 4 fjalë. Edhe ja të rëgoj atë lutjen, subhanallah, wa bihamdihi, adada khalqi, wa rida nafsi, është temë tjetër kjo, kjo është një lutje që thuhet mas namazit sabahut. Ka po du me e thonë me këtë shembull, po du me e thonë se njeri i dishëm edhe ta shkurton rrugën, edhe ta mësën matë miren, edhe matë shpejten, edhe sevapin matë madhë. Kjo nga dashuria e madhe për Allah ka po i badet. Po pejgamberi kur e pa sa shumë o lodhë e o mundu, e ka shpërblimin, pejgamberi tha unë të mësëj t'i qka ma letë, po fiton ma shumë. Krejt lidhen me dije.